Përveç këtyre patrullimeve të shumta, monitorimeve nga policia, a ka një ndryshim në ndërgjegjen e vetë përdoruesve të mjeteve lundruese, të jet skive, pra, për të mos u afruar perimetrit, deri aty ku lejon perimetri i sigurisë, për të mos shkuar më tej, a ka një ndërgjegjësim tek vetë ata për të respektuar këto rregulla? A ka abuzime, pra në shkurt, a ka nga ta që abuzojnë dhe në i farë mënyre duhet një farë kontroli? Runa, do ketë gjithmonë ka njerëz që do hynë në semafort kuq dhe gjithmonë do penalizohen. Tashti, ne nuk mundemi do edukojmë, do bëjmë maksimumin, nuk tu jam kratë policisë, me që kemi sinqertë, pavarësisht se unë kam pasur vetë kontrolet shumë të mdhaja nga anë e policisë dhe problematika dhe në punë nga anë e policisë, por që po kur bëjnë detyrën, bëjnë detyrën dhe unë jam në mbështetjet për bërjen e detyrës, por duhet bëjnë dhe diçka, gjeskia nuk është armik, as varka nuk është armik, është drejtuesi i saj armik. Pra por ne nuk duhet të shohim si armik motorin e ujit, nuk duhet të shohim si armik varkën, gomonen, apo mjetet e tjera, sepse janë pjesë e turizmit dhe shqyqy që po fillon të punoj deti,